Ka zgjatur vetëm pak orë liria e një prej tre shqiptarëve që u aratisën në mënyrë spektakolare nga qelia e izolimit të gjykatës Athinës. Një prej tyre, rreth 35 vjeç, por identiteti nuk i bëhet i ditur për çështje hetimore, u vënë në pranga në vendin e quajtur Menidi, në veri perëndim të Athinës. Për momentin ai po mbahet në rajonin e policisë të Menidit, ku po merret në pyetje në kuadër të një operacioni të gjerë, që vijon për të arrestuar edhe dy shtetësit e tjerë shqiptar. Bashkë me ta, u aratis edhe një shtetas gjorgjan, i dënuar për vrasje, i cili nuk arriti të largohet shumë dhe u kap në oborrin e gjykatës, ku ishte fshehur në errësirë. Sipas të dhënave më të fundit, të aratisurit kishin me vete një lim, me të cilën prenë hekurat e qelisë, që ndodhej në katin e dytë. Pastaj ata zbritën duke përdorur çarçafët që ndodheshin në shtretërit e tyre. Fillimisht mediat greke raportuan se ata po mbaheshin në izolim, në pritje që të dërgoheshin në burgjet e vendit, por më vonë mësua se ata po vinin nga para burgimi dhe gjatë ditës së sotme do të duhej të paraqiteshin para trupit gjykues, që do të shqyrtonte akuzat kundër tyre. Tre shtetasit shqiptar akuzohen për vepra që kanë të bëjnë me lëndë narkotike, ndërsa Gjorgjani për vrasje. Të dënuarit shqiptar në Greqi shpeshherë kanë sfiduar sistemin e burgjeve helene, duke u aratisur në mënyra nga më të ndryshmet. Rasti më i njohur është ai i Alket Rizait, i cili disa herë me radhë ka arritur të rifitojë lirinë, teksa mbahej në burgjet me sistemet më të larta të sigurisë në Greqi.